Duke shpalur projektin e rritë të portit të dursit një afer mafioze me pasoja katastrofike, Ilir Meta shmangu një përgjishje të hapur për lërgimin e dy debotetve nga opozita, Alfred Rusha edhe Grita Duma. Në shfaqet si investitore edhe në shëmi është një e, kompani tjetër, kuptohet me bazë në Dubai, e themeluar në vitin 2015, e cila është e, gjithashtu përket British Virgin Island offshore. Êshtë e qartë se kjo është një afer tipike mafioze, kundër interesave komtare, shdo akt individual është i uh, respektuar, edhe nuk më takon mua të japë komente për arsyet apo për motivet e dorëqe të tyre. Tani vëmendja është te 12 e, nëndori. Meta nuk është dakord me disa përfaqësues të rithemelimit, të cilët kanë thënë se më 12 nëntor do të arrethojnë Edi Ramën në, në kryeministri. Dhuna as ka qenë edhe as nuk është alat i opozitës për kundrazi, Qytetarë dalin pikërisht kundër dhunës së përditshme, sistematike, që ushtrohet nga qeveria Band e Edi Ramës. Edhe pse ka një marveshje për zjedhë vendore me Berishën, partia e Liris nuk ka dorzuar asë i kandidatur për krej bashkjak për Tiranën, por për të shtat emrat e drejta nishëm ishe të fort për Balbeliajt. Se cilin për e tyre e shomë të fort, se cilin për tyre. Pastaj, a i që do të përzgjidhet nga këj proces, cili do që tjetë do të gëzoj për krajën tonë,